Përshëndetje nga Kevin Artisti. Sot jena të flumë special në kolegjin Univerzum unë, mikrofonat, kamera dhe kamermani, po ashtu edhe Kirrej. Po, pse kena orë to, është panajiri i karrierës. Ky panajir i këtij lloji që është më i madh në Kosovë, më i bukri. Atmosfera mbizotron në nivele më të larta botërore e të jetë me radhë. Na kështu pi marrim pyetje, për shembull pi marrim pyetje këto dy zënjushat. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë po du me kuptu ma detajisht çfarë është ky panajir, pse e bëni këtë ju. Panajiri organizohet prej Univerzumit, ndërsa ne jemi prej agjencionit marketingu digital Hallakate, edhe kemi arë si mundësi për mi njoftu studentët e Univerzumit me punën që ne e bëjmë, edhe pse jo me gjetë një bashkëpunim për punë praktike ose për punë kështu. Sa janë shancat se një student mundet me përfitun nga ky panajir? Shancat janë mëdha, sepse njoftimi me kompani të ndryshme, në rastin tonë për shembull studentët që kanë dëshirë me u merr me marketing digital, atëherë munden me ardhur te ne me bisedu për mundësitë edhe me ofru punë praktike ose trajnime ose varësisht se çka kanë nevojë. Kështu që po besoj që mundësitë janë shumë të mëdha. Faleminderit, shumë suksese. Faleminderit. Atëherë fillimisht mi si keni orë në panajirin e punës të organizuar nga Univerzum International College. Kënaqësia është e jonë. Unë është hera parë që më marr pjesë në një panajir të karrierës. Po du më shpjegu detajisht për çka bëhet. Fillimisht na këtë panajir e kena organizuar me më shumë se 30 kompani më të mëdha të Kosovës. Kjo bëhet për shkak që studentët për me pas mundësi që me u punësua normalisht me ndjek studime këtu të na, po i sheni që brinë më të mëdha të Kosovës janë, kështu që studentët tash edhe kanë marrë një grup edhe më i madh, edhe po besoj që kanë shiu këtë atmosferë, pse ju që me pas mundësi me punu ose me bëni punë praktike në top kompani që ka Republika e Kosovës. A përsëritet çdo vit ky panajir? Po, na zakonisht si Univerzum e kemi bërë si panajir tradicional, normalisht çdo vit përsëritet ky panajir, po normalisht kompanitë veç ka vinë edhe ndruhen domethënë. Sipas informacioneve, panajiri më i madh i këtij lloji në Kosovë. Se këto është panajiri më i madh i këtij lloji për shkak se definitivisht targeti është i studentëve, edhe normalisht që studentët me u ofru pak me kompanitë më të mëdha të Kosovës, edhe pse ju me pas mundësi me punu ose me bu praktikë. Pe 30 kompanive që janë këtu. Për shembull, jena 100 studenta, sa mundet me konë shansa? 100%. Që? Una pranona që jam student tjetër? Gjithmonë. Normalisht ti dëshmor të na. Në vitin tjetër. Faleminderit shumë. Respekt, unë po këshyr edhe në detaj diçka. Në emër të Univerzum International College, t'ju uroj mirëseardhje në panajirin e karrierës 2025, i cili tashmë shënon edicionin e tij të 8. Ky panajir përfaqëson një urë lidhëse mjaft të rëndësishme mes botës akademike dhe asaj profesionale. Është një mundësi e artë që studentët tonë të talentuar, si dhe të diplomuarit e rinj, të takohen me përfaqësues të ndryshëm të bizneseve, institucioneve dhe organizatave që janë të gatshme të hapin dyert për bashkëpunim dhe mundësi punësimi. Është një kënaqësi e veçantë për mua që të jem sot këtu dhe të ndaj disa mendime në kuadër të këtij organizimi të rëndësishëm dhe tradicional, panajiri i karrierës së Univerzum International College. Ky panajir është shumë më tepër se një aktivitet simbolik. Ai është një urë lidhëse mes dijes dhe tregut të punës, me studentëve tonë dhe të ardhmës së tyre profesionale. Dua të nis këtë fjalë me një të vërtetë të thjeshtë, por thelbësore. E ardhmja nuk është më një koncept abstrakt i largët, ajo është këtu dhe po ndodh tani. Me zhvillimet e vërtetshme në inteligjencën artificiale, mënyra si jetojmë, mësojmë dhe punojmë po ndryshon rrënjësisht. Kjo nuk është më një parashikim, por është një realitet i prekshëm. Panajiri i karrierës vetëm po vazhdon, po bëhet më interesante ato çora. Çoj do detaje interesante. Që kjo pjesë i mungon kamermonit tem.
e që kja pjesë mungon mu, për arsye se është thyrë. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga ju kemi, çfarë po bëni këtu? Hate këtu se si ka shet, qëra? Hate maknej? Jemi për shkollës mesme të mjekësisë Imperium. Kena orë sot këtu me prezentu shkollën tonë. Shkolla mesme mjekësisë Imperium ofron drejtime mjekësore, ku në ato drejtime nxënësit mund kanë me bo mësimin teorik edhe mësimin praktik. Apo është hirapor që po merr një pjesë me një panajër të karrierës? Jo, nuk është hirapor. Kena marrë pjesën në panajirën e edukimit ku bëhet sollanitetori. Çish po kaloni këto momentalisht? Momentalisht është mirë, jena tu kalu super, tash veç po presim që më ardhë dhe njerëzit. Që unë e erdha për shembull. Faleminderit shumë. A ju pritet mirë univerzumi? Po, tepër mirë na kam frikë. E faleminderit në pikëqyrjen detaje këtu. Shpjego ma pak trupin e njerit. Shpjego ma. Kjo është trupi i njeriu, domethënë në forma natyrale. Këto gjendet trure, zamra që i kena vendosur edhe knena, mushkrit, veshkat, lukëthe, Organi më i madh i trupit njeriut. lëkura. Pa të ChatGPT-n? Lëkura. Okej, juroj sukses Rinia, doktora. Ha? Ja. Kështu që është të diçka me hongur. Cilën me kërkues to? Përshëndetje, jena nga Dugaxhini. Si po ndjeni sot? Është knatësi fillimisht me qenë mesin e studentave të kolegjit Univerzum. Unë jam Blerë Takçiku, punoj në departamentin e burimeve njerëzore dhe zyrja ligjore në Gusto Cafe ose Bonard LLC në numrin e biznesit. Kryesisht kemi dashur shërbime për studentat me disa prej ëmbëlsirave tona, sigurisht. Edhe në panajirin e punës disa mundësi për studentat në fushën e gastronomisë, në pika që operojmë ne gjithsej 6 pika në Kosovë, po tani tutje edhe në Prishtina Mall prej datës 1 korrekt. Shpresoj, mendoj që do t'i punësohet dikush nga këta studenta sot. T'interesuar, po kam mjaftu shumë edhe shpresoj që kemi pas bashkëpunim. Pe kërkej. Panajiri i karrierës është një event shumë i rëndësishëm për studentat e Univerzum International College, edhe kjo është një mundësi për me taku pundansin e tyre potencial. Kemi shumë kompani dhe brende të njohura, ku secili prej studentëve ka mundësi të bisedoj direkt me ta edhe të sheh mundësi për punësim pas studimeve. Sa është mundësia për punësim? Mundësit për punësim tash janë shumë të mëdha dhe sidomos kur studentat e Univerzumit janë shumë të përgatitur për tregun e punës, andaj kjo është vetëm një hap i vogël që duhet ta kalojnë studentët për të arritur objektivin e tyre. Janë gjithmonë të kënaqur këta studenta për arsye se jo po bëni kësi lloj formati për këta. Për studenta, edhe unë jam student. Çashtu është. Kjo është edhe në kuadër të lëndës orientim karrierë, ku pasi të zhvillojnë lëndët dhe të përgatiten për me përgatit një CV edhe për përgatit një LinkedIn profile edhe aplikimin për punë, vjen edhe hapi tjetër ku është takimi direkt me punëdhënës. Do më thonë jo, vjen studentin vit parë, kur del punë, Gjitha hapat i përfundon këtu. Me studime, i me shkasit e dura edhe në punë. E takon punëdhënësin dhe punësot. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ti je unik. Krijo suksesin tënd me edukim amerikan. Dita studentëve nuk është sot, po studentat po fitojnë. Unë e fitova një bilet vetëm se erdha në këtë panajër. E unë mundi me fitu një punë e gjithçka tjetër tek Univerzumi, kështu që rini të gatshëm gjithmonë ku të mohon kësi panajiri. Kësi lloj panajiri më i madh në Kosovë, në këtë formë. Ejani, sepse fitoni. Nëse s'do me fitu, mos hajde. Po, fitoni. Këtjen të buzëqeshur, unë i buzëqeshur, kamermani i buzëqeshur. Ky nuk janë student, po fitoj edhe ky diçka. Kështu që Univerzumi mendon për studenta mendoni për Univerzumin.